Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Falënderojmë Allahun azza wa jall për të gjitha të mira që na i ka dhënë. Elusim Allahun që të na bën nga robët e tij falëndërues, mirënjohës, adhurues të drejtë ndaj tij. Paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Dhe nderuar, jemi përsëri në takimet e emrave të Allahut azza wa jall dhe jemi tash në takimin e radhës me një emër tjetër nga emrat e Allahut subhanahu wa taala, nga emrat e bukur të Allahut azza wa jall. Emri që do ta marrim sot tash, dhe nderuar, është shumë i ngjashëm dhe shumë i përafërt me kuptimet e emrit që e morëm në dersën e fundit. Emri i Allahut El-Quddus. Andaj para se të filloj me përmend emrin që kena me marrë dhe kuptimet e tij, do ta bëj vetëm një vërejtje të shkurtë. Fakti që disa emra kanë ngjashmëri mes vetë në disa aspekte, ata domosdoshmërisht dallojnë dikun. A dallim mund me qenë vetëm një shprehje për neve, por në kuptim mund me qenë shumë i thellë. Për shembull, dallimi mes emrit të Allahut El-Quddus dhe emrit që do të marrim sot Es-Selam nuk shfaqet në shumë aspekte, është i ngjashëm në shumë aspekte, po në pak diçka dallon. Që ajo pak është e mjaftueshme pastaj për robën e Allahut xhallahu ala me meditu, mu thellu, për me kuptu njohuri të reja ndaj Zotit të tij. Kjo është e para. Dhe e dyta, ngjashmëria nuk është përsëritje. Nga se Allahu xhallahu ala nuk përsërit. Po ngjashmëria mes emrave të Allahut azza wa jall, në kuptimin e tyre, nën kupton fuqinë e goditjes për të na shpitur në qëllim. Nëse pejtë është i kërkuar për shembull që të arrish në nivelin e bindjes se Allahu xhallahu është i pastër nga çdo emet. Po ndoshta goditja me emrin El-Quddus nuk është e mjaftueshme për ty. Apo atëra vije emri i Allahut Es-Selam, rahmet për neve, që të ndihmon Allahu xhallahu ala nga gjitha aspektet dhe me respekt për dallimet e njerëzve në kuptim dhe mundësi për zbatim dhe praktik, që ngritën në nivelin e kërkuar të besimit në Allahun xhallahu ala. Pa nuk ka ngjashmëri në kuptim të përsëritjes, po ka ngjashmëri në kuptim të goditjes, që goditja është më e fuqishme. Prandaj nuk është njëjtë sikur ti për shembull për një gjë më u bindë me një argument, edhe për një gjë më u bindë me 10 argumente. Sepse këto argumente një qëllim e kanë. Me të kallëzuar se kjo punë është haram për shembull. Po nëse ka veç një hadith për këtë punë, dallon kur për këtë hadith, për këtë punë për shembull ka 10 hadithe. Dallon. Edhe pse qëllimi është i njëjtë final, më bë kjo punë haram. Po thash, goditja për me të ngritur në nivelin e bindjes, padyshim se dallon. Prandaj mos shikojmë nga këndi i ngjashmërisë së kuptimit dhe i ngjashmërisë që ka kuptim. Nga këndi i pasritës jo, por shikojmë nga këndi i mëshirës që Allah na ka mëshiruar që të kena material sa më tepër për ta goditur zemrën tonë dhe për ta lëvizur në drejtim pozitiv, për të ngritur në nivelin e duhur të besimit në Allah xhallahu ala dhe të bindjes. Padyshim se po flasim për një Allah, s'ka mundësi me kon natë sa më ti ka Allah xhallahu ala, s'të me kon për diçka tjetër. Ka sa to i shërben një qëllimi, i shërben një kuptimi. Andaj emrat e Allah xhallahu ala plotësojnë njëra tjetrën, dhe në këtë plotësim ka ngjashmëri dhe ka veçori. Nuk është këtë një si tjetri, po ka ngjashmëri, por i ka dhe aspekte të veta që veçohet me te. Prandaj një shembull i kësaj është kjo që po marrim sot. Andaj emri i Allahut Es-Selam. Qase Allah tham sura Hashr, El-Malikul Quddus Es-Selam. Es-Selam është për emrave të Allahut subhanahu wa taala. Dhe ky emër i Allahut xhallahu ala është përmendur në Kur'an një herë dhe është përmendur në hadith të pejgamberit disa herë. Është përmendur në Kur'an surën Hashr. Dhe kjo është i mjaftueshme që të jetë argument se emri i Allahut Es-Selam është nga emrat e Allahut të bukur. Nëse Allahu xhallahu ala e ka emërtuar një herë vetën e tij. Dhe kjo është i mjaftueshme si argument se emri Es-Selam është nga emrat e bukur të Allahut subhanahu wa taala. Nëse hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka disa herë, sikur është hadithi inna Allaha huwa as-salam, Allahu është selam dhe Allahumma anta as-salam wa mink
wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Pas çdo namazi që ka thënë pejgamberi Allahumma anta salam, o Zot ti je selam. Andaj e ka emërtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Allahu me emrin e selam. Pra kjo është nga emrat e bukur të Allahut azza xal, dhe ne do të mundohemi që pika shkruar të flasim për kuptimin e këtij emri dhe gjithashtu edhe për reflektimet dhe ndikimet e këtij emri në jetën tonë të përditshme. Emri Allahut es-Selam ka shumë ngjashmëri me emrin Allahut el-Quddus, që folëm më herët. Qase në esencë përmban pastrim të Allahut xhallahu ala nga çdo emet, nga çdo njoll, nga çdo mangësi. Mirë po, e ka një aspekt që ndoshta plotësohet kuptimi i emrit Selam me emrin Allahut el-Quddus. Se emri Selam nuk e ka vetëm kuptimin e pastërtisë, sikurse e kishte Quddus, apo mirë po e ka një kuptim të sigurisë. Es-Selam të sigurisë në kuptimin e paqes, në kuptimin e mirëqenies, në kuptimin e rahatisë, kuptimin e sigurisë sikurse e ceka. Ai Selam ka do të thotë edhe kuptime të kësaj natyre të paqes dhe të sigurisë. Andaj Allahu xhalla xhelaluhu i ka cilësuar edhe shumë nga pejgamberët e tij me këtë emërtim, në kuptim të paqes së raporte me Allahun xhallahu ala. Qase kush i ka raportet më të pastërta nga çdo njoll e hidhrimit dhe mospajtimit se pejgamberi Allahu ta xhel askush. Prandaj Allahu xhallahu ala shpesh në Kur'an i ka cilësuar pejgambert përmes këtij emri. Sigurisht, për shembull mund ta përmendim fjalën e Allahu xhallahu ala për Yahya sa Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sura Maryam. Wassalamu alayya. Kjo selam me këtë kuptim të paqes, të sigurisë, të raporteve të mira të pasura me Allahun xhallahu ala fillon pe ditë kur kom lind. Yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Këto janë tri fazat më kritike të njerit apo. Kur lind është kritike, apo këtu Allah ka ti në paqe, i sigurt i për me apo. Pastaj yawma amut, kur das e ka garantuar se i sigurt i, o yawma ub'athu hayya dhe kur ringjallëm apo. Apo pejgambert e Allahut azza wa jall. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala surën An-Naml e ka përmendur Allahu xhallahu wa ala se selami i tij takon Rabbe të mirë të Allahu xhallahu wa ala. Assalamu ala ibadihi alladhina istafa. Ky selam, ky siguri i takon Rabbe të Allahu xhallahu wa ala që Allahu xhallahu wa ala i ka përzgjedh. Andaj thash, selam është edhe të pastruar Allahu xhallahu wa ala nga çdo emet, në kuptimin e asaj që ishte edhe Quddus, por është edhe një lloj sigurie dhe paqe që vjen nga ana e Allahut subhanahu wa taala. Dhe kjo siguri, të nderuar, dietarët kanë thënë se të gjitha emrat e Allahut që janë, që Allah i ka përmend në Kur'an ose në hadith, të gjitha janë emra që padyshim i meriton Allahu xhallahu ala. Mirë po, nëse mund të bëjmë një lloj klasifikimi të kategorive, atëherë Ibn Qayyim rahimahullahu thotë se emri më meritor për Allahun është emri Es-Selam. Se të gjitha emrat e tjerë apo të gjitha emrat e tjerë janë kur thot Allah el-Malik, apo emri Es-Selam të jap qetësinë dhe rahatin. Sikurse Quddus me selam është më të madhe, sa është për një paqe dhe siguri. Gjithashtu Ar-Rahman. Apo për shembull, a ka mundsi dikush me kon i mëshirshëm dhe mëshira e tij me të bodam? Ka mundsi të mëshiron kush duhet. Apo andaj emri Allah es-Selam i jap siguri, emri Allah Ar-Rahman. Emri Allah el-Alim apo i jap siguri emri Allah es-Selam. E kështu me radhë. Ana është i lidh nga ky aspekt emri Allah es-Selam me gjithë emrat e Allahut xhalla xhelaluhu, apo se ti je i sigurt se me gjitha këta emra punohet dhe menaxhohet me siguri të madhe për dobin tonë apo. Ana kjo është një kuptim i rëndësishëm që thash e plotson ato që është Quddus. Dhe mjafton që vetëm të zhytesh dhe thellosh në këtë kuptim për të kuptuar do të thotë mirësinë dhe begatinë e Allahut xhalla xhelaluhu përmes këtij për këtë emër. Andaj sigurisht se Allahu xhalla xhelaluhu i ka veçuar këta pejgamber, ata që kanë raporte të mira me Allahun xhallahu ala me këtë emër selam, sikurse i përmend disa dhe Allahu xhallahu në surën Safat, në disa raste përmend es-selam, sikurse thot selamun ala nuhin fil alamin. Selamun ala nuh. Pastaj thot selamun ala Ibrahim. Selam i përmend selami me pejgambert e Allahut xhallahu ala. Dhe përmend kur i gjithfuqishëm, kur ai që ka çdo se në dorë,
thot unë jam paqe me ty. Në gjitha botat, kudo që ti bartësh, apo në dunjë, në barzakh, në ahiret, ku ti je, unë të ikën punë të mira apo. Selam. Andaj emri Allahu selam, na çon mesazhe të qarta se na mundem me kon mirë me Allahun xhallahu ala, nëse kuptojmë çfarë do të thonë emri Allahu selam. Mi pa ata që i njollosin Allahun xhallahu ala, i njollosin veprat e tyre, i njollosin raportet, po dyshim se nuk u takon pastërtia e emrit të Allahut selam dhe siguria që ky emër e bart me veten e tij. Andaj Allahu xhallahu ala në fund të surës Safat, pasi që në mënyrë të detajzuar ka përmendur emrat e pejgamberit dhe ka thënë selam, thot Allahu xhallahu ala Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Shiko, këtë e bën ndarjen mes robëve që e kanë njollos besimin dhe atyre që e kanë pasuar besimin. Ande para kësaj njerëz që kanë njollos dhe Allahu xhallahu ala aty në u kthen kështu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. I pasur subhana rabbika. I pasur është Zoti yt Rabbul Izza, Zoti i Izzës, se do të thonë te emri Allahu El Aziz, i madhështisë dhe i kënaqërisë, nga tëra që ata i përshëndet Allahu xhallahu ala. Dhe Allahu është i lartë, është i ngritur. Pa edukata atyne, mungesa e madhnimit nga ana atyne, njollat atyne, absolutisht nuk e cënon madhnin Allahu xhallahu ala, nga se është subhanak, edhe është Rabbul Izza, është Zoti i kënaqërisë dhe i nderit, dhe i madhërisë dhe i madhështisë. Pastaj kur është distancu nga ata dhe i ka qortu dhe i ka rënu të gjitha njollat e tyre me kët varg, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin. Nëse ata që janë paqe me mua nga pejgamberët e mi, ata s'besojnë kështu sikur se besojnë këta. Prandaj ai që do të pas raport mirë me Allahun xhallahu ala dhe pa raport të paqes, këto nuk bëhen në bazë të emrit apo në bazë të ngjyrës, jo. Këto bëhen në bazë të besimit të pastër. Nga se Allah xhallahu ala nuk ka afërsi prej ardhe me kërkon, e nuk ka afërsi ortakllëku me asken, nuk ka afërsi interesi me asken, por ka afërsi adhurimi me çdo kënd. Kush do kofta apo? Afërsi adhurimi ka me çdo kënd. Dhe Allah xhallahu ala në surën Al-Isra, ajetin e fundit. Shikoni se ka filluar surën Al-Isra, edhe shikoni se ka përfunduar surën Al-Isra. Çfarë ka filluar Allahu xhallahu surën Al-Isra? E ka filluar me Subhana alladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ka filluar me Subhana. Që Subhana është domthon keq ka përmban vetë emri Allahut El-Quddus, Es-Salam, Es-Subuh, apo nga emrat Allah xhallahu ala që e pastrojnë Allah xhallahu nga çdo emet, nga çdo njoll, nga çdo mangësi, nga çdo sherr, kështu e ka filluar subhanalladhi, apo asra. Nga se Israja është një veprim për robën i rrezikshëm me të bardhë me të apo subhana. Ai është patmeta, s'ka sherr për ti, ai qen den qiellit i hajri apo. Apo nëse baba i din ka dytë me të bajtë rrshat rrezon. Apo se edhe pse të don, pa dëshirë po t'ia shëshirrin. Nëse Allah që ndin katën e shtatë, ato as nikimes nuk ngan atë. Subhana. Asa iskat me das vjen shirri piti apo. Mirë po tër kët afërsi që ka me pejgamberin sa që e ka ngrit, e ka sqaruar në fund surën Al-Isra. Duke thënë Allah xhallahu ala, wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Thuaj falërimi tek Allah xhallahu ala. Këtë ka bërë se Allah është i falëndëruar nga mirësia e tij, apo i cili lam yattakhidh waladan. Nuk ka marrë shok, nga se s'ka afërsi, se ka ngrit Muhamedi se ka djala, se ka shok, se ja. Dhe ka thënë wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Edhe nuk e ka ortak në pushtet, apo hajde me pa tash ti hisën tëm pasunis se i ortaku jam. Jo, apo. Wa lam yakul lahu sharikun fil mulk. Nuk ka Allahu xhallahu ala shoqërues as ortak në adhurim, në pushtet, në mulk, në sundimin e tij. ولم يكن له ولي من الذل وكبره التكبيرا. Shiko, ولم يكن له ولي من الذل. Çka do të kupton kjo? Allahu xhallahu ala nëse e don atë pejgamberin që e ka ngritur në fillim, apo dhe ka eulia të tjerë, dashamir të tjerë, të dashur të tjerë, nuk i merr këta min adh-dhulli, apo pse është i ulët e do mu forcu me ta apo. Ja, se merr për këtë punë apo.
Lem yakun lahu waliyun min adh-dhull. Po, Allahu xhallahu ala ka ulija, ka njerëz që i don, ka miq të tij. Por të gjithë tha, si ka për ta forcuar pushtetin atë. Si ka për të ngrit, i ka për të ngrit ju atë. Andaj mundësia për të lidhur me Allahun xhallahu ala dhe për të bërë wali i tij është përmes emrit të tij selam. Nga sa i ta mundson. Mi po jo për shkak se ai ka nevojë për ty, ti ja për shkrah apo ti ta forcosh absolutisht atë. Por për shkak të asaj që thot fund kebbirhu tekbira. Ka është i madh, andaj thuaj Allahu akbar. Wa kebbirhu tekbira. Shikoj ka kebbirhu tekbira, urdhën folje në mënyrë urdhnore dhe ka pastaj tekbira, masdar, infiniti që e forcon fuqimisht kërkesën e tekbirit atë. Kebbirhu tekbira. Andaj mos shkomena dikon tjetër postime madhnua atë. Për shkak se shik kush është Zoti yt atë. Prandaj paramendati me tërë këtë Allah me kon selam, në paqe. Ski piti kur flan rahat kimi, mos tut piçe piti vetë diçka keq atë. Padyshim se kjo është kuptim madhështor, kush e kupton dhe e plotson me emrin Allah xhallahu ala el-Quddus. Andaj Allah xhallahu ala kur i ka lavdruar pejgamberit e tij, thash, i ka lavdruar në kuadër të këtij emri, wassalam. Assalam, sikur se theka, edhe në fund, wassalamun ala al-mursalin. Dhe selami qoftë mi mursalint. Krejt të dërguar të Allah xhallahu ala, jo për shkak të tyre, por për shkak që alhamdulillahi rabbil alamin aftan. Me se falëndrimi takon Allahu xhallahu ala. Andaj kurdo që ka arrit të përfiton nga raporti të mirë me Allahun xhallahu ala, dhe të jetë në selam me Allahun xhallahu ala, kjo është për shkak të mirësisë së tij aftan. Jo për shkak se ti e ke burrë mirë aftan. Po ti e ke bënë sebeb, veç ke besuar në to që të ka mësuaj. Kurse më shumë i ke njeh udhëzimet e tij, kjo është e mjaftueshme që të futesh në paqe me ta aftan. Prandaj këtu janë disa kuptime që ulemat i kanë përmendur pse thash, pastaj dietarët islam kanë bërë disa stjellime më të detajzuara, thashë sikur se Kudusi, para me Allahut es-Salam, sa është më tepër emri i Allahut xhallahu ala, apo është më tepër emër që bart në vetën e tij, vepër më shumë aftë. Megjithatë është edhe emri i Allahut, edhe është vepër Allahu xhallahu ala, kjo kurrë s'bën kundërshtim. Cilla është më shumë, çka më tepër gjithsesi, kjo çështje që për ne thash, nuk për momentin nuk është e nevojshme me u thellun të, andaj në mënyrë që na ka mbet kalojmë tek ajo pjesa që është për neve interesante, si të përfitojmë ne prej këtij emri. Për këtij emri fillimisht të ndëruar se mund të themi se krejt që kemi thonë te emri el-Quddus mundesh me e bart lirë te emri Allah es-Salam. Edhe me dashur Allahun, edhe me pasur veprat, keq ka thënë te emri Allah el-Quddus apo e bart te emri Allah es-Salam. Ka është e përshtatshme. Mirë po, kjo përshtatshmëri nuk nënkupton se këtu nalemi, por i ka disa pika tjera. Gjithashtu emri Allah es-Salam na mëson se sot sa folet për paqen mes njerëzve, apo paqen ndërkombëtare, selam alemi, me pas selam mbar kombëtar, ndërkombëtar, mbar njerëzor. Dhe njerëzit mundohen që në këtë drejtim të imponojnë kushte, rregulla, ligje, të drejta të caktuara të ndryshme për të siguruar paqen mes njerëzve. Dhe megjithatë, kur më shumë su fol për paqen, edhe kur më shumë lufta dhe gjak derisa sa dapton këtë shekull. Përpara janë vrarë njerëz, po numri i vrasjeve ka qenë kufizum, apo ka qenë kufizum. Por sot tërë kjo thirrje për paqe dhe të gjitha këtu armë të shkatrimit masiv, apo dhe të përdorimi i tyre për shkatru, s'ka qenë kur në kohën e njerëzve kështu. Çfarë më kuptu se njerëzit nuk kanë mundësi të jenë kur në selam. Përveç nëse një e ke shëriatën e Allahu xhallahu ala, që të rrim paqe. Andaj kjo nuk është thonë vetë sot. Mirë po Ibrahimi a.s. me ka në popullit vetë në atë vakt ato. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Ibrahimi në pesë ku e ka thonë alladhina amanu, ata që kanë besuar dhe nuk e kanë në vesh besimin e tyre me asnjë lloj padrejësie. As zullum s'kan bën në raport me Allahun xhallahu ala. Tauhidin e kanë të pastër, as në raport me njërin tjetër s'kan bën zullum. Apo, nga se kanë gjykuar me shariatin e Allahut xhallahu ala, e as vetes nuk e kanë bën zullum me mëkate, këto trija janë çelësi sigurisë atë. Kush e realizon këtë siguri në raport me Allahun xhallahu ala, në raport me njerëz, në raport me vetveten, ka thonë Ibrahim se ulaika lahumul amnu. Këtyre u takon amni, siguria dhe paqja atë.
A ki mundësi me rregullu raport me Allahun xhallahu ala, selam me pas me ta, jashtë shariatit ti? Është pa mundshme. Është pa mundshme. Nuk mundesh. A mundesh me siguru të drejta në raport me të tjerët që të ketë paqe jashtë shariatit Allahu xhallahu kur? Nuk ki mundësi. Të gjitha ligjet që njerëzit kanë provu dihet ato. Emrusi përbashkët i gjitha ligjet, po ndryshon demokracia, komunizmi, liberalizmi, ku e diunë, ato ndryshojnë mes veti, koncepte të caktuara, këta kanë një koncept të caktuar për ekonominë, e këta kanë konceptin të caktuar për shëndetësinë, koncepte të caktuara që i kanë, po fund këtë. Emrusi përbashkët i gjitha këtyre cilë është se gjitha këto sisteme apo janë vendosur për të kujdesur për kategoritë caktuara të njerëzve. Apo pjesa e mbetur janë argat dhe shëptor. Nëse shariati merre dhe studioje, nuk merr parasysh kategoritë posaçme njerëzve. Jo, po merr parasysh të drejta që i takojnë çdo kujt që është njerëz. Dallim që rrensur pe tjerë ato. Prandaj tek tjerët, për shembull, ka koncepte që si terme janë përshtatshme, për shembull drejtësia, siguria, të drejta, të terme të përgjithshme. Mi po hapin e parë që e bëjnë drejt detajzimit të këtij termi bëjnë zullum. Drejtësia duhet të jetë mirë. Hajde çka drejtësia, si të çelgojnë çka është zullum bën. Bën pa drejt. Ndërsa shariati thret në terme apo standarde që njerëzit i pëlqejnë, sikurse drejtësia, mirë po edhe kur bën detajzimin e tyre i përmbahet termi deri në fund, deri në pikën e mbrëmtë. Andaj nuk gjen në asnjë trajtim të drejtësisë shariat se ka ndonjë padrejti. Kur? Po, mund njëri që o mësu me konë më i privilegjuar, kur t'ja marrëm të drejta këtij se ja ke marrë shumë, do më dhon këtij, thotë kjo padrejtë është atë. Po, padrejtë është për shkak se ti e mësu me konë shumë i privilegjuar më atë. Po kur e këshish hall, kjo i ka taku këtë gjithmonë atë. Prandaj për shembull, sot mendojnë se i bëhet shariati i bën pa det grus. Apo? Jo, aja kthen drejta që i ka ajo, se i kanë në aspekte caktuara i kanë dhënë shumë, për me habit një marr dikun tjetër atë. Me habit se, do në habitin kalaj me të zbukurime, me të joshje, dhe integrime të caktuar në shoqëni, e habitin nëse ja marrën ato deta esenciale që për cilat Allah e ka krijuar. E shariati nuk ka këtë debalansi, por balancon. Të pëlqen që kjo është atë. Që ty takon nga se kështu Allah të ka krijuar. Andaj nuk ka mundësi me pas paqe mes njerëzve. Kur duke filluar nga vetja jote atë. Njëri gjithmonë derisa është larg shariatit të Allah xhallahu ala, është konflikt me vetën e tij Allah. Apo se mendja i thotë kjo keq është atë. Po e thotë po më së miri është atë. Ai në konflikt është mes mendjes edhe mes. Andaj njëri që i bën Allah të mëkat është njëri më kontradiktor në fytyrën e tokës atë. Është njëri që zhvillohen brenda atij betejë të shumta. Ai ka mundësi këto betejë nganjëherë me e hesh zërin e tyre përmes epshit, por realisht është gjithmonë i rehat, është gjithmonë i shqetësuar. Është njëjtë sikur sa ai për shembull i cili është i pamoralshëm, bën zinë ose pin alkool ose vjedh, apo është i qetë edhe i sigurt në veprimet e tij ky, sikur sa ai që si bën këtë punë korrupt. Është e mundshme. Për çfarë arsye? Nëse ky që do me pi alkoolin, do të më fut më parë në konflikt me shëndetin e tij. Sikurse e kanë përmend shkencëtarët, përmbajtja e alkoolit, subhanallahu, përmbajtja e alkoolit është në kundërshtim me të gjitha qelizat që i ka njeri. Asnjë qeliz në trup njerit nuk ka raporte miqësore me përmbajtjen e alkoolit. Andaj pika e parë që e fut njeri në trup, aktivizojnë këto qelizat e trup me luftu, me qit për jashtë apo. Para çfarë lufte këtu bëhet, çfarë konflikti këtu bëhet, dhe njeri i dehur nga epshi nuk e nin këtë zhurmë. Nuk e nin këtë konflikt, por ai ai zhvillohet apo. Ose sikur që e kam përmend, to mrekullit Allah xhallahu ala. Dy persona që bojnë zina, në qoftë se nuk janë legjitimuar raportet e tyre fillimisht, me ligjin e Allah xhallahu ala, i tërë sistemi i trupit tyre është në konflikt atë. Por nga deja e epshit nuk e hetojnë ata. Prandaj sa smundje që kanë ardhur pe këtyre veprimeve, të gjitha kanë ardhur pe marrëdhënieve jashtëmartësore. S'kan ardhur pe familjeve këtu, kanë ardhur pe përjashtë. Shumëta, apo që njëri në vetën e tij i siguron vetes paqe në qoftë se është me çfarë në Allah. Po ndryshon në konflikt, çdo aspekt.
Çdo aspekt është luftë me shnetin e tij, është luftë me mendjen e tij, është luftë me shpirtin e tij, është luftë me natyrën e tij, s'ka paqe. E një që është plot lufta, plot konflikte. Qysh ka mundësi me pru paqen në familjen e tij? A çdo që kot mbrëmsh me sjell. Prandaj ata që dojnë jetë lumtur bashkëtorë, e ata që dojnë jetë mirë prindërore dhe vllazërore dhe fëminore dhe çfarë do koft, kjo kalon përmes atij që kam selam. Veç ai e ka në selam kur kush. Andaj kur do më ngjit dikujt emrin më thon Abdus Salam. Se selam është veç Allahu xhallahu ala. Ai është që pejti vjen paqja dhe siguria. Prandaj ne përfitojmë nga kjo të ndëruar, se nëse do na paqe, siguri, kjo duhet vjen përmes emrit të Allahut es-Salam dhe përmes asaj që vjen prej Allahu xhallahu ala, e që është shariati i tij. Prandaj çdo zbatim i urdhit të Allahu xhallahu ala i kontribon paqes. Dhe çdo shkelje e urdhave të Allahu xhallahu ala i kontribon konfliktit dhe mospajtimit të luftave. Andaj sa më shumë që njerëz falen, më shumë siguri ka. Po njerëzit e pasigurt, nin mundi pasigurt. Sa më shumë femrat mbulon, më shumë gëzohemi se po bëhet siguria më tepër në tokë. Nga se po zbatohet ligji atij që është emri i tij selam apo. Sa më tepër njerëz braktisin drogën, alkoolin, amoralitetin, më shumë siguri ka. Sa më tepër e bëjnë, më shumë ka pas siguri. Kjo është rregull. Kjo është rregull. Prandaj edhe në veten tonë, edhe në familjet tona, edhe në shoqëritë tona, apo paqja, siguria që është kërkesë e domosdoshme njerëzore dhe themelore e njerit, vije përmes zbatimit të ligjit të Allahu xhallahu xhelalu. Prandaj shikoj vëllai nderuam, ti që zbaton ligjin e Allahu xhallahu ala, ti je faktori i stabilitetit, ti i sigurisë. Mos lejo që ata më të ndrujnë diçka tjetër, apo me akuza, me shpifje ndryshme, me na bëu munin na që na moakia mos nina na pengesë për diçka. Jo, përkundazi. Na jena pengesë po veç për nisan. Na jena pengesë shirrët. Ekzistimi jon është pengesë e dërimit të Allahut azh. Ekzistimi i jon është pengesë e konfliktit në shoqëni. Po, kjo është pengesë, po. Por pengesë na sina përdesë falim namazin. E kemi frikë Allahun xhallahu ala. Largohemi pi haramit, na nuk mundem me kon kur pengesë për asnjë punë dobishme. Sa herë musliman bën pengesë për diçka, di se apo në sharr. Që të janë pengesë. Por në punë me kon hajr, musliman janë gjithmonë rrethon lehtësuese për ta arrit atë hajr dhe dobi. Nga sa ata e zbatojnë ligjin e tij që është selam. Ai kjo është dobi e rëndësishme që ne e marrim nga emri i Allahut es-Salam. Dobia e dytë që e marrim nga emri i Allahut es-Salam është besimtari nga emri i Allahut es-Salam që Allahu xhallahu xhelaluhu i tërë pushtetit është dorën e tij, apo dhe çdo gjë është dorën e tij. Dhe ai mund të bën çfarë don. Megjithatë, robët e tij sa mëkate bojnë, sa të këqija bojnë. Në momentin kur ata doin mu kthye tek Allahu xhallahu ala, ose doin mu pendu, Allahu xhallahu ala i pranon me emrin e tij selam, paqe, sy dënoj. Siguri keni, jeni të sigurt. A nuk duhet na më marr të për raporte mes vete? Apo që të insistojmë në vazhdimsi të kemi paqe mes muslimanëve, që muslimani të jetë i sigurt për muslimanit apo. Sikur se ka thënë pejgamberi el muslimu men salima el muslimuna min yadihi wa lisanihi. Musliman i vërtetë është ka men salima, për fjalë selam. Musliman i vërtetë është ai që janë të sigurt muslimanët e tjerë nga min lisanihi wa yadihi, nga gjuha e tij dhe dora e tij. Disa musliman e kanë kuptuar këtë hadith në mënyrë të pak të cunguar. E cila është pjesa që e kena kuptuar na? Pjesa që na e kena kuptuar është se musliman i vërtetë është ai musliman që muslimani përballë meje është i sigurt nga gjuha dhe dora e jam. Kjo është një kuptim, po. Na duhet me i siguru musliman se pigojës tem, kur të stimu dëmtu, gjithmonë i sigurt je. As nuk të shpionoj, as nuk të rrethoj, as nuk të mashtroj, as nuk të përgojoj, i sigurt je. Kjo është përfitimi jam të Allahut te selam. Ti i sigurt. Mundesh shlirë një muslimani të vërtet, nëse po dhe me përfitu me edukunën hinë jam të Allahut te selam. Mundesh një muslimani në besë mi adhon një informat dhe ti ish i sigurt se kur se qëtë. Kjo është kuptimi i sigurisë, i ndërsjellë mes muslimanëve. Mundesh një musliman mi a besu pasurinë tënde,
Mja besu emanetin tënë dhe ti është i sigur se për dorës ti kur s'vjen sherrri, apo. I sigur ti se kur s'ta merr, kur s'e prek të keqen. Çështu duhet me kon të edukuarit në hijen e emrit të Allahut e selam. Mirë, por kjo është një pjesë e këtij hadith, këtij kuptimi. Do që të jemi do të thotë përques të sigurisë në dy anë, edhe nga ana ime, po edhe nga ana jote. Kuptimi i dytë është që disa ulema e kanë nxjerrë dhe më ka pëlqyer ky kuptim, kanë thënë të qenët e muslimanit i sigurt, të qenët e muslimanëve të sigurt nga muslimani tjerë, nga muslimani tjetër, nga dora e tij dhe gjuha e tij nuk nënkupton veç në raport të ndërsjellë mes muslimanëve, apo? Po nënkupton që ky musliman me gjuhën e tij apo dhe dorën e tij mos të bën sherr te jo musliman, e jo musliman mund çuçi apo musliman. E mos shqetësu musliman si pasojë guës së dorës së tij. Edhe ky kuptim është atë. Andaj ti mund me kon me gjuhën tënde diku i keq, ata mund çuçi musliman. Këtë musliman më u përfshin në akuzën e shpivë dhe më u shqetësu më shumë se shqetësimi i tyre me guën që ja kishte bëti drejt për një muslimani aftë. Edhe kjo është më rëndësishme kuptu. Edhe kjo është siguria që duhet më siguri musliman. Andaj jo musliman, jo që pionës tem, po edhe kudo që të shkojë ne keni me kon sigur se me lejen Allah xhallahu ala as nga goja jam, e as nga durët e mia, kur nuk ju vjen juve sherrri, nuk ju vjen akuzë, nuk ju vjen shpifja, nuk prisht imazhi juve për shkak të çorodive edhe pamaturive që mund të vinë nga ana ime aftë. Kjo është më e madhe se sa e para. Pse më e madhe? Pse muslimani nuk është më i shenjtë se sa pabesimtari? Jo në këtë kontekst. Mirë, po në qoftë se një musliman shqetësohet nga gjuha e dikujt, apo çka thaj? Thot filoni më boni. Sot muslimanët po bëjnë kështu nga sa ai vetë ashtu. Andaj filoni më u akuzu, filoni më dytë emri tek e fundit s'është diçka të mërshme e madhe aftë. Nga se te kalote. Mirë, po me arë tjetëri me thonë, muslimanët po bëjnë kështu. Këta me mjekra po bëjnë kështu. Këta që falen po bëjnë kështu. Kjo është krim aftë. Më i madh se krimi që mush me bëu me gjuhën tënde me dorën tënde diku tjetër. Andaj një sjellje e pahishme jona në xhami, apo mundet këtë musliman me i përfshi në shpifje në akuza, çka këta që se falin sunen që bëjnë zhurmë në xhami apo çka këta që s'falen çka bëjnë, çka këta që bëjnë kështu, apo pse na më bëu kështu. Le të jenë musliman e sigurt, çka ka faj, por një musliman vjen apo ka pamjen e caktuar ose fal në mënyrë caktuar. Dhe vjen ditë në xhumë e hyp mi qafat hallkut edhe në saf dytë atje, do më fal. U vonu atje, do ndrek me hi në saf të parë të më fal. Edhe ti ai u fal në xhami tjetër, sot që xhami hiç, apo ti më çu këta ç'a bujnë atë. Çka ka faj që s'u këtu që ngrohtë as ka apo të përfshin këtë akuzë, çka ka faj? As ki mundsi me siguru vllahun ton që mos të folet keq për ta me gjuhën tënde dhe me durrat tuaja. Mundesh me bëu këtë punë. Andaj duhet edhe në këtë rast përfitojmë nga emri Allahut es-Selam, që musliman kudo që të jenë sigur se që ky kudo që të shkon atë. Ajo ganjera vallahi, po them kështu shlirshëm, pa ndonjë ofendim, ganjera domethën kur të sheh disa veprime caktuara, domthon aq ndihesh i pasigurt se mund të eskalon konflikt caktuar me xhles në xhami, më tepër se sa me kon në mes në kurse çfarë armiku nuk ndihesh kaq i pasigurt atë. Por që tash ky e di, ky subhanallah, ky më bëu ky veç më hanë vjo ky s'bën sabër, tani ky quhet pse me kon musliman në trem edhe në tut pe neve se a kena më shpërthy, s'ka më shpërthy. Siguro vallai apo në xhami, në çav, në hypshin pe me kur s'kemë kur gjallë. Për shembull, apo le të musliman sigurt pe veprat tona, sigurt pe fjalët tona, sigurt pe pasurisë tonë. Sigurt pe çdo që na mundemi me përdor për pasurinë e tyre, le shërbejmë për sigurinë e muslimanëve. Thash, edhe në raport ndërcjell me vetë, por edhe në raport me tjerët, që të tjerët mos i shqetësojnë, dhe mos i përfshin muslimanët në akuzë dhe shpifje, dhe mos një musliman pastaj të sigurt nga sherrin do kujt pe neve. Se a ka ndodhur që të cenohet siguria e shumë muslimanëve për shkak të papërgjithësisë së disa muslimanëve që kanë rrezikuar sigurinë e muslimanëve në mbar botën, po kanë ndikuar dhe kanë ndodhur. Ai nuk do të bëjmë njëri veç me mendimin e vet. Mu ka bushmën me bëj çështë, unë e bëj. S'kam gale çka bëj, jo. Shikoj Allahu xhallahu ala surën Muhammed. Surën Muhammed, këtë surë ka përmend këtë ajet. Allahu xhallahu ala kur flet domon për
mos me hi për marrëdhënien e Hudejbjes. Dhe arsyen pse mund të shumë mos me hi brenda me luftu në Mekë. Se në Mekë ka pas disa musliman, sikur sa Abbas radhiyallahu anhu, pa i ka qenë më i pushtetshëm. Po ka pas tjerë të ngratë që kanë besuar në Allahun xhallahu ala. Pejgamberi sa po s'kan pas mundësi me bëj hijrat. Kanë me të bllokuar, apo? Dhe atë aspekt në jashtë më kanë qenë njësi sikur të tjerë mushrik. Apo? Dhe Allahu xhallahu ala ka thonë ka ndalu me luftu pa u dallu. Po çka ndon se nuk ndodh fatusibekum ma'arra. Shikoj ma'arra, piksoj ka fjala marrë, ship. Apo boni hori dunjas, thonë që henen apton për 3-4 mushrikë i vret 10 musliman të tjerë vet për vrojën këta. Apo Allah ka thonë mos e bëni këtë veprim, edhe pse qëllimi është i madh me çliru çabën në ja. Sa hala punë është e pandame, mundi me buhori dunjas apton. Që këta vrojnë xhamia, këta çparthejnë këtu e këta bujnë çështo apton. Apo andaj me kon sigurt. Kur të bëni veprim, ky veprim joti me sjell siguri, mos me sjell pa siguri. Me sjell rahati është shqetësim të ana muslimane. Maksimalisht sa është e mundshme ato. Edhe ky është kuptim i emrit të Allahut es-Selam, që duhet të ketë reflektim në jetën tonë të përditshme. Dhe e fundit që dua të them es-Selam, thash bart në vete apo pastërtin nga çdo njoll dhe nga çdo emet. Prandaj sikur thashë emri Allahut el-Quddus. Allahu xhallahu ala nderuar kur ka kërkuar për neve vepra, apo ka kërkuar që ato vepra të përcillen tek Allahu xhallahu ala nga baza e shëndosh dhe e pastër. Dhe kështu s'ka kërkuar kurkush pas Allahut azza xhallahu. Për shembull, me kon antar i një partie, a është kush mos me kon hasexhi? Është kush mos me kon ai poshtër edhe hajn, këtë me kon, rëndësishmë është ti puna për parti Allahut. A është kështu? Domthon ti përkushtohesh partisë, ja bësh një vepër e mirë, nuk është kush me kon moralisht i mirë. Mundësisht mos bëhapta se na bohor, po ndyshe kërkohet a pranojnë vepra të një antarit partisë, edhe nëse ka vënë për ria? Po, ti ja për autoritetin e kia, për emrin e kia, për jashtë partisë. A e qesin? Jo, përkundrazi. Përkundrazi. Ata din asgjëra që ka për pushtet dhe ka gërtim interesesh, apo? Gjithkund është kështu. Në punë për shembull. Ti kryma mu punën apo? Ti ja bën gibet as bën gibet, çfarë më intereson mua? Për shembull, andaj mundesh me kon produktiv dhe i pranojmë të çdo kush, edhe pse si i pastër. Tek Allahu s'është kështu apo? Allahu xhallahu ala don që burimi i veprave që shkon tek ai me kon i pastër. Prandaj, për aq sa ka njollë dhe ndytësir, për aq ndikohet të pranojmë veprave apo? Andaj namazi më kon i pastër, po përgojimi e zbe fuqinë e tij apo? Çka ka lidhje përgojimi në jashtë xhamis po flas, apo jo ka lidhje, apo nga se es-selam e kërkon këtë. Emri i Allahut është es-selam. Andaj ai nuk kërkon për teje, domethënë pastërti të selektuar. Apo po kërkon pastëri komplete. Do të më konë edhe veshët i pastër për mu pranu çka thot gjuha jote. Do të më konë pastër gishti yt për mu pranu çka bën zemra jote. Çu i ka lidh Allahu xhallahu ala sanat. Prandaj sikur se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e të drune me një muflis, a dini kush t'i bankrotume? Muflis, kush është a njëri? Të na i bankrotumi, falimentumi, është a njëri cili s'ka parë, s'ka dinar, këti ka up i falimentum. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, jo, s'është ky falimentumi. Falimentumi është ka thonë ai që vjen yawmul qiyame, vjen me vepra të mëdha, ky ka bëu punë mëdha. Mi po çka ka bëu? Shata me hadha, wa sabba hadha, wa akhadha mal hadha. Fyk këta, ofenda këta, përgëja këta, merr këti mallin, ton t'ja marr hakun, ka me ti falimentum apo. Se kërkohet kompletim, jo me kon korrekt në raport me Allahun xhallahu ala zullumçar me njerëz apo. Ky selam nuk e lën selamin këtë apo. Andaj s'mund të kon paqe me Allahun xhallahu ala në luftën, konfliktin, kacovitin me këtë dynjan. S'bën kështu. S'u më kon. Ama paqja me Allahun xhallahu ala dhe siguria dhe kullueshmëria e raportit me Allahun xhallahu ala domosdoshmërisht nuk kupton edhe raporte të tilla me njerëzit përgjithësi. Po them me ata që mundesh me pas, sa me ata që të ka fund konflikt namazit, po flas me kërcësirse. Por në musliman të safit par, s'ka njëri në xhami që super lameta. Apo tani falet saft par. Jo, më thon ka dal, nuk bën me kthy veç tan alt. Po Allah na ka mësuar me kthyra për rreth pastaj. Nga se kjo nalt është e kurzuar me këtë për rreth. Këtë na mëson emri Allahut es-Selam. Andaj kur do me pas raporte të mira me Allahun xhallahu ala, të natyrës së selamit, të paqes, të sigurisë, duhet të insiston që të këtilla ti ketë edhe në raport me njerëzit për rreth, muslimanët
e devotshëm të Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo është një kuptim i rëndësishëm që na sill emri Allahut es-Selam, e që ndoshta nuk është tek emri Allahut el-Quddus, andaj thash kanë ngjashmëri, po kjo ngjashmëri nuk është e natyrës së përthritjes, por është e natyrës së fuqisë së goditjes e para, dhe gjithashtu kanë veçori që ndahen mes veti, dhe këto veçori do thotë nën kuptojnë se duhet të thellohen më tepër në kuptimin e tyre për të nxjerr kuptime të rëndësishme që neve na duhen në adhurimin e Allahut subhanahu wa taala. Me kaq edhe po i dho fund do thotë shërimet të emrit të Allahut edhe es-Selam. Lutim Allahun xhelalu ala që të na jap selam. Do edhe sa të kujtojmë domthonë tash mas namazit kur themi Allahumma anta es-salam, tash e din se bagi do sa më shumë se çi ke ditë deri më tani përfshihen në emrin e Allahut es-Selam dhe thënë Allahumma anta es-salamu wa minka es-salam. Dhe vetëm për te vjen selam nga se tije, selam të barak të jadhe al-gjelali wal ikram. Allah në nëse në uzon në rrugën e drejtë, në rrugën nga që devim, Allah ju shpërbleft për vëmendjen, për sabrën, e deri në takimin e ardhshëm, wa sallallahu ala Muhammed wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.